Në përgjësi që ne kërkojmë që Zoti Basha dhe kolegët e tjerë të marrin, a e lidh gjithmonë me karrige, nuk e kuptoj pse gjithmonë e lidh me karrige, me përfitime, me radhë. Po vetëm se Zoti Bardhi tani që ju jeni unifikuar, jeni gjithë grupi i madh, keni do bëni të mirë të lini Zoti Basha të merret pak me Zotin Rama. Ne do merremi absolutisht. Ne do të merremi vetëm me Zotin Rama, siç ju besoj e keni vënë re, ka disa ditë Zoti Basha që është kurdisur kundër opozitës, unë e di dhe kishe kurdis, edhe pse kurdiset, ta u lan balla, e kurdis sa herë ka nevojë për të zhvendosur, për të fokusuar vëmendjen e betejës mes opozitës dhe majorancës. Pse e kurdis ta u lan balla? Dhe në vend që të mbaj zotimin, se ka bërë zotim publik, ka thënë do duhet ulemi armët, ne duhet ulemi gjithë bashkë të përcaktojmë një koncept për reformën zgjedhore dhe të luftojmë gjithë bashkë. Tani që grupi parlamentar thot po zotri, je i ftuar, të marrësh përgjegjësi. Berisha, ka qenë i kënaqur me këtë marrëveshje?